Ka disa ditë që në rrugën Aleksandër Goga është duke u rikonstruktuar trotuari që fillon nga muzeu dëshmorëve drejt afërsisë të qendrës së qytetit. Pllakat e vjetra janë hequr dhe po shtrohen me pllaka të reja, për të cilat shumë banorë kanë shprehur keqardhin, pasi ato janë të lëmuar dhe në ditët me ngrisa shtohen rreziqet dhe rrezikohen banorët me frakturën gjymtyr, sikurse ka ndodhur në sheshin qendror të qytetit gjatë rreshjeve të rënë të dëborës dhe ngricave. Ndërkohë që kreu i shoqatës si jeta e re që operon në komunitetin i Shkenetës, shpreh keqardhën e tij për këtë reinvestim që bëhet për show dhe lidhet në gjendje të rënë një popullsi prej 40.000 banorësh që janë sot në Knet mes kanaleve të pista dhe dhërave të lëna rrugëve, duke shtuar rrezikun e infeksioneve. Që nuk ka ndodhur një herën që të bëhet një projekt pa u diskutuar me komunitetin, me qytetarët, që të japin mendimet e veta, se në atë komunitet ka specialistë mrekullueshëm më të fortë se ata që e marrin rrogën. Por të prishësh një rrugë të shtruar me pllaka moderna, autoriteti, dhe të bësh llosra, kjo është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme, kuptoni. Kur ka vende mjaft në nevojë që njerëzit na mos trajtimi i tyre po smoren, i ka mbyt, si thosh, infeksioni. A kupton ti, smerë vesh njëri dënë pushteti fare se që ka bëndë me të komunitet. Për e nga bëndë dhe krasime me gjendin që ka sot Kneta dhe popullësia atyshme. Po të bësh një krasim të kësaj me të Knetës, faktikisht, është të merë një qëndorak i bëndë të punë, edhe po të ketë vërtet drejtësit pa më varur nga partia, ta do në mërë njëkur penalisht për këto shpërdorime, abuzime që bëjnë me projektet në vend jë të dohur. Për nga shprej keqardhën dhe cilëson abuzim, këtë shpenzim të fondëve të shumë dhe që përbohat në këtë rrugë, si dhe për gjendin e keqen i Shkënet, për të sirë në shprejt se nuk e kujtë janë kohësh. Me keqen nuk ka sashtë, ajo. Me keqen. Lergjes nuk është bërë gjenë, janë gjithë kanale që për infektojnë njerëzit. Atur po këthet në një toksitet të mërsh, ma kuptën ti. Po kemë bërë problem disa herë dhe komuniteti po në kohët, por nuk e kujtë janë kohë, nuk di gjënë. Nuk ka njëri që ta presin zyrë. Ta presin vetëm portofolat në duket. Kneta ka problematikat të shumëta, po me të gjitha e nujrët e zezën kanalet e hapura, që janë këthyrë në një burim infekcioni.